إذن السؤال الأول لماذا ندرس التوحيد؟ Andaj pyetja e parë është pse ne e mësojmë tauhidin. As-su'al ath-thani limadha ikhtarna dirasat hadha al-matn matn al-usul ath-thalatha. Pyetja e dytë është pse ne pikërisht e zgjedhëm këtë tekst, pra tekstin e tri parimeve për ta mësuar tauhidin. Li'annana tullab wa at-talib la bud yarji ila an-nahj wa at-tariq alladhi khatta lana al-ulama hatta nasil ila ma wasal ilayhi al-ulama. Nga se ne jemi student, dhe studenti duhet ta ndjek rrugën e mësuesve të tij, pra dietarëve, që të arrij tek suksesi. As-su'al ath-thalith, ma hiya al-usul ath-thalatha bi ikhtisar? Pyetja tjetër, çfarë janë tri parimet në pika të shkurtra? Hiya as'ilat al-qabr. Ma tus'al anhu fi qabrik. Ato në pika të shkurtra janë pyetjet e varrit për të cilat ne do të pyetemi pasi që të dalim në botën tjetër. Ma rabbuka ma dinuka ma nabiyuka alayhi salatu wassalam. Ato pyetja janë pra kush është Zoti jot? Cila është pia jote dhe cili është i dërguari jot alayhi salatu wassalam. As-su'al ar-rabi' ma ath-thamara allati najniha min dirasatina li hadha al-matn. Pyetja e katërt, çfarë janë frytet që ne i arrim nëse i mësojmë tri parimet? Naam, anana idha ta'allamna al-usul ath-thalatha wa 'amilna biha wa da'awna ilayha wa sabarna 'ala al-'ilm wal-'amal wad-da'wa idha sana'na hadha fi ad-dunya bi'idhnillah nujib 'an as'alat al-qabr. Nëse ne vërtet mësojmë fen Allah ta zgjel, e punojmë me atë, i thrasim tjep dhe durojmë në këtë, atëherë ne me lejnë Allah do t'i përgjigjemi pyetjeve të varrit. Naam, as-su'al al-khamis wal-akhir, ma muhtawa hadha al-matn aw fahrasat hadha al-matn? Pyetja e pestë, çfarë është përmbajtja e këtij tekstit dhe çfarë aludon ky tekst? Ihtawi hadha al-matn ala aqsam khamsa. Ky tekst i ka përmbajt 5 kapituj. Al-qism al-awwal al-masail al-arba'. Kapitulli i parë janë 4 çështjet. Al-ilm wal-amal wad-da'wa was-sabr. Ato 4 çështje janë detyria, vepra, thirrja dhe durimi. Al-qism al-thani al-masail al-thalatha yani anwa' at-tauhid al-thalatha. Kapitulli i dytë janë 3 çështjet e rëndësishme. Ato janë 3 llojet e tauhidit. Al-qism al-thalith limadha nadrus at-tauhid. Kapitulli i tretë është pse ne e mësojmë tauhidin. Al-qism al-rabi' شرح الاصول الثلاثه اسئله القبر. Kapitulli 4 është sqarimi i tri parimeve pyetjeve të varrit. Wa al-qism al-khamis wal-akhir khatimat al-kitab. Kapitulli 5 dhe i fundit është përfundimi ose përmbyllja e librit. Wallahu a'lam. Allahu adin më së mirti.